Пошли дядя Томве, он ям Хамза, мир сердце на видео 3. Ям тут дошли на бубни видео, то я чу мецитни форе. Мекер, кише он енок под име Грокерин, ама он е ком Грокерин от 2-3-р, что напромал. Ама он е ком итончис ком Грокуричкер. Ком Грокерин е бабит, го про не ком монту мрена, еле ком итон мецитни манчит керин яшт, что. Он е ком Юбнкер, еле ком ям шел Джомин, еле ком ям шел Дерен. Edhe komuniste poshtë, edhe këshirëm që shpërreagon meci. Më falni nëse kom pak sytë e lakët, se rinë edhe vetë që jam bo operacion në sy, e duhet me lytë në kohen. Tjem, janë të shutë ashtë të meci, të në dhomë, me qëllësët e kjerit, edhe qështët. Që po kesh? A me më këti... A me më këti qëtët, po? Po. Më së bëjnë qëtët, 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 qëtët. Skoa dhe, qëre, qëfar dhe do me kilo? Ma, më së bëjnë qëtët, kur gjo s'ka se këtu tabla edhe ujthet. Po, cigare, kokaj... Cigare? Më fajnë së ashtu. Ej! A, po shkojmë. Shëllë bre qatë derë, qëka po vjetë një sinë? Hamza, ula. Qulo? Ku më shku? Po du me gra kjerë. Me mësu ti me gra kjerë. Kjerën te më du me gra? Ja, kjerën e babi. Hamza, 5:30 të në ditën ki mujtë në ardhë. Që tash kur ula, që 3 minuta së erdha në shpe. Ska dhe, qopet. A dhe njeri kursora. Kursora? E ku po du me gra? Në përmavallë pësë në dhe ka jetë. Po qumë e burë qumë? E që është në përmahallë burë. Alë qëtë më kjerë njërë, sësë? Unë me ta qëtë kjerë njërë, sëta. Po t'ja the ki grosë kjerë? Unë, a? Po. Ja, kurëq. Ma mirë është me marë me cu dikanë poli... E zbe, qëtë e kjerë njërë, po sëmë... Pa njerë i burë. Pritëm dhe të burë. Pashë. Qërë Hamza, tashune dalë që pëta qësë parking, dhe qërë rusën. Me shë kam jeti. Po. Këm tja tona, tash? Po tona. Tona dhe? Pro mboj e pësnicën? E mbo? A? Qka bo? Ato në këmë vëzita? Po. A këja ru? A tash? A kjaru? Kjo pasat a kjaru? A kjaru? Një me thoi kjaru. Se shove. Po dhe. Ej! Kocit, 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 kocit! Shfarë ljopi! Ndali! A je budal të ja? Jo, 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 Hamza, Hamza, Hamza. Ik, Hamza, jo ndë pëm, pëm. A je budal të i pash zote? E të cek, që? Ik, a je budal ti? Jo. Prej. E të cipa tje? Ja, i ka të tëtë. Jo, po e të cipa tje? A, a. Ku?
A je budal, paš zote. Paš zote, je normal ti. Je kuj... Kukuče. Čaki, mora. S'kam kurzhjo borë, m'ki tut borë, pëse s'm'ki thonë që din. Ajt kurzhjo... Kurzhjo une... S'ka ngojt... S'ka ngojt atë nani. Atë kam su atë nani nerve, gro? Jo, ma në vetë, një tube. Qësh një tube? Ko... Ko m'kra, mërët. Dhe më vitë më rritë. Mi kishti jetët, mërë borë. I kvers deshte me grati, a? Po, të i... Kështu është ti për mas? Po, po, të është ti, po. Që na ki tut. Djema linkin e channelit, dy të kini në description, shkoni boni follow. Që GoPro-n ku e ki? E që është ki montu që tu? Që sa është i montu që tu? Që e gjësore, para se mja njësë. Bash kam interesan. O, duku. Koko, qësh... Nani! Nani! Koko, kur gjithë shem tut tune, atë nani sa o tut. E, anë atyve kështë të ështëja të të bëpërë, të më parë. Në rë. Po, e... Erdë kë, bravo, bravo, janë njësë të poshte. Nani, e! Nani! Po unë smujt a e më dojnë në drejtarë, aty të tje, unë e të ngajt, anë basë. A ngajt kja, ja? Po, ka ngajt. E, kanë zëmë, që a keni dorsht me bo, me ndalë kjerë në të shku të poshta, po? Po jo, po me thonë nale burë, që a zita une. Po, bo, mëre, a je tuta? Po, kështë tash më tha se ti i ki jep në dy jarë kjerë. Po, mja mëre, jo, dy, tre jarë me gro, po, që... Kë mu më tha, tha, unë... Shkoj shpit. Kë mu më tha, kur s'kom gro? Jo, më i këmë jep të në përmallë në sto. Ko... Po, ti që shkoj shpit. E, ka... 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 A, tu kam prej kohëta? Po, dhe, ja, fuqa shtë, ndalë. Zdisha, tu prej kërë. Krejtër të i gjizubi GoPro. Tona, hajde ta shojmë që tash. E, unë do të me po që tash më nëkajt me njerë. E, anë po shkoj që lojmë, bo. Qëpar lojë? Sëjt jemi Liverpoolin. Kajt jetë atë shkoj të këqyr lojnë, amor burë. Bo, bo. Djema, linkin e channelit dy të kini në description. Shkoni po më një follow. Dhe, bima që t'kobull. Bima që t'kobull, GoPro s'ta këqyri që ka një gjizu. Që shtash linkin e channelit dy të kini në description. Djema, shkoni bo ma një follow me njere. Edhe... Por zote që me e doj bo, se shumë kia si... Jo, valla, që vet. Morë me nëjshë që s'dina s'mu nalja, sen. Pasha zotën me nëma, s'mu në shmu nalja, s'kur gjo. Serios, da? Po dhe. Shqivit e arsh me tema, jeni mak mlaj.